Në vend që të jenë brenda në klasë, nxënësit e shkollës fillore një gosh në Idrizov po vazhdojnë të protestojnë përpara objektit të shkollës. Ata nuk dorëzohen nga kërkesa për hapje në një paralele në gjuhën amtare shqipe, sepse kanë të vështirë të mësojnë maqedonisht. Këto nuk e hapin paralelen sepse do të më mësu këto maqedone, ama ne nuk dojmë maqedone. Duam paralelen gjuhë shqipe të hapin këto. Unë kam qef që të hapër këto paralela shqipe, sepse shte jam klasa 5, ta klasa 6, kur do të hi, kur do të mësoj. Do të dini klasa 6 dhe pësoni maqedonisht? Po, se nuk kemi kur do të mësoj. Unë jam i vogël për të shkoj në Gjancë. Prindërit thonë se shkolla ka mjaftueshëm vend për të hapur paralele shqipe dhe se nuk është e nevojshme që fëmijët i dërgojnë në shkolla të tjera. Na po kërkojnë këtu shkollën me Najçil, po dojna me pas shkollën tonë, kjo mëson se fëmijët e tuan që s'kan të rinë pesën këtu, po mësojnë pi pesën pi qojnë në janë shkup, janë në Gjancë, dhe në Gjancë a gjenë s'ka shumë, dhe gjenë kanë mi prezon pja gjetë, e që ashtu që fëmijët tonë që s'kan ku me mësu. Fillimisht, ana të pas shkollën tonë këtu, sa bale hajtë që po mësojnë maqedonët, ama mas ditë është e lirë kja, që pa qeter do të me kanën, më qelen shkolla, këta thojnë, jo këto, jo s'ka ven, jo ka ven sa dush. Nuk ka vullnet me qelë shkolla në problemi. Gjuha antare e jonja nuk ju pëlqen me mësu këto. Ministri Arsimit Jeton Shaqiri për Televizionin 21 tha se për zgjidhje të propozuar nga kryetari i komunës së Gazibabës. Si Ministri Arsimit dhe Shkencës do të kontribuojmë në mënyrë aktive në realizimin e të njëjtës dhe paralelisht me këtë do të filloj procedura për ndërtimin e objektit të ri shkollor në Idrizov. Do të presim një zgjidhje të propozuar nga kryetari i komunës Gazibabës, e cila do të nënkuptoj vazhdimin e mësimit në ambientet e shkollës fillore Njegosh. Unë si minister jam gjithmonë në krah të nxënësve, sepse kjo është e drejta e tyre e garantuar kushtetuese. Por kryetari i Gazibabës Boban Stefkovski para disa ditëve tha se shkolla nuk i plotson kushtet me arsyetimin se aty mësohet me kapacitet të plot në dy turne deri në orën 16. Për këtë, ai pret që Ministria e Transportit i kthej përgjigje për iniciativën e ndërtimit të shkollës së re e për të cilën ka propozuar lokacion. Ndryshe, prindërit njoftuan se nga sot nxënësit do ta bojkotojnë mësimin.